Banor vizitor të huaj vendas kanë shijuar sot Gjirokastrën me fluturime me deltaplan në këtë nisje të sezonit turistik të verës. Aktivitetet e sportit të ajrit po gjallërojnë qytetin e Gurt për të ushtrirë gjatë gjithë sezonit. Nuk është thjesht një aerodrom që të shërbej aeronautikës shqiptare, apo do të shërbej individëve të caktuar për pjesën e sportit dhe eventeve që mund të bëhen në qytetin ton, por i shërbejnë shumë edhe turizmit. Është një nga polet e qytetit të aktivizimit të turizmit. Unë besoj fort që këtë rrugë që kemi nisur së bashku me afrimin, ne do ta vazhdojmë, ishte testimi. Në fakt ditën e djeshme këtu patëm mundësi të kishim 4 avion, po dhe kështu sot por probleme ndryshme nuk arritëm dot që t'i kishim sërish të 4 avionet në aerodrom në pistë, por do vazhdojmë punën, edhe për pjesën teknike afrimi do të jetë këtu, edhe kemi marrë edhe besimin edhe besoj afrim do ta bëjmë shumë shpejt edhe linjën Gjirokastër-Prishtinë. Ne testuam ditën e djeshme fushën, edhe si specialist afrimi mund të flasë më shumë për pjesën e fushës, ka absolutisht akoma pjesë teknike që duhet të ndërhyet. Interesimi është i madh jo vetëm i banorëve të Gjirokastrës dhe qarkut Gjirokastrës, por edhe gjithë shqiptarëve. Thash, nëse zhvillojmë Gjirokastrën, pjesën turistike, atë që ne kemi thënë 365 ditë turizëm për Gjirokastrën, aerodromi dhe fusha sportive në fakt e aerodromit do të jetë një nga ato aktivitete që ne duhet të zhvillojmë në pjesën e aktiviteteve turistike për qytetin tonë. Gjirokastra gjithmonë bën një atraksion të veçantë për turizmin, jo vetëm për vlerat muzeale, por edhe për peisazhin piktoresk që ofron nga ajri. Ja. Lart në ajër. Për një fotografi për librin e Gjirokastrës, e meritonte, domethënë që nga koha e kronikës Ngurti Ismail Kadares nuk janë parë kaq avion këtu në Gjirokastër. Atëherë ishin për një objektiv të keq, kurse sot janë për turizëm. E kisha breng në zemër uljen e avionit në Divjak me drogë. E kisha breng sepse nga i moment deri tani është hedhur vetëm balt për aviacionin sportiv dhe me këtë që bëm sot në Gjirokastër dhe dje, treguam që Shqipëria është e hapur për turizmin e ajrit dhe normalisht ky qytet dhe ky aerodrom është i jashtëzakonshëm dhe duhet të zhvirgjërohet. Dhe që të zhvirgjërohet duhen rregulluar të gjithë rregullat dhe ligjet që këtu të vlojë dhe të glojë aktiviteti sportiv turistik sepse Gjirokastra me në krye këtë burin këtu, i cili unë nuk kam fjalë, i cili kufizoi gjithë aeroportin, i cili nuk la që ty makinë më këtu, i cili kur u qezi gjithë bari, këtu është bërë një stadium, i cili që do japi çdo aset që ka për këtë aktivitet dhe për gjithë aktivitetet që do bëjnë në turizëm, dhe për gjithë tjerët që u morën dhe u morën me edhe për presidentin e Federatës tonë të Aeronautikës dhe për të gjithë vëllezërit këtu në Kradjacu nga Kosova, i cili ishte pjesa e gjithë organizimit të gjërave motor, unë nuk kam fjalë tjetër, vetëm se them falënderit dhe shtetit i lutem mos të vinë më telefonata policia apo ushtria që ç'është ajo që është ulur atje. Janë ajo që është ulur atje jemi ne. Ne qytetarët e këtij vendi që po çojmë Shqipërinë përpara. Shqipëria po fluturon. Nëse kjo gjë merret në konsideran çfarë premton Altet Islamit. Aeroklub Gjirokastra është i motivuar bashkë me bashkinë e Gjirokastrës që të ketë ekspertët më të mirë të aviacionit këtu dhe këtë vend ta kthejmë në qendrën e Shqipërisë për sa i përket fluturimeve me motor. Siç e dim, Çajupi, Bureto, Mali i Gjerë të ofrojnë mundësitë e free flying, kurse kjo të ofron mundësitë e balloning dhe edhe të gjithë fluturimeve me motor. Testimi ndjesër ka shku mirë, në mënyrë të sigurt kanë atëru të gjitha fluturakët që kanë qenë në ajër, edhe ato ultraatletë edhe ato më të rënda. Ky është një aeroport që don investim, don përkraje edhe shtetërore, edhe institucionale, edhe nga bashkia. Është një iniciativë e qelluar, për shkak se para kushtet ekzistojnë, duhet të ngritet edhe të krijohet një infrastruktur edhe ligjore për zhvillimin e sporteve turistike, aeronautike për të gjithë shqytuset edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, nga Maqedonia dhe nga shtetet tjera, Itali e Gjermani. Është një iniciative që luar e kryetarit bashkisë me Federatën Aeronautike Shqiptare. Ne si Federatën Aeronautike e Kosovës i përkrahim iniciativet e tyre dhe jemi bashk në kësë iniciative që jemi një dhe do të vazhdojmë të jemi një, jemi pjesë e tyre dhe këta jenë pjesë e jone kur kemi kësë evente.
ka nevojë që të merren disa iniciativa për hapjen e rrugëve ajrore për qëllime sportive turistike. Të krijohet një infrastrukturë ligjore që njerëzit që dojnë të fluturojnë, të zhvillojnë këtë turizëm, këtë sport, të mund të vinë në mënyrë të ligjshme këto të atërojnë dhe të kryjnë aktivitetet e tyre. Mendoj se do të bëhet, o nis, o thy akli, tash presim për aktivitetet tjera edhe nga në bashkisë, po mas shumë të nga shteti. Në fakt po, është hera parë që kam provuar një aktivitet të tillë, dhe në fakt është një lajm shumë i mirë që mbas kaq shumë vitesh Gjirokastra, aeroporti i Gjirokastrës riaktivizohet dhe është një lajm tjetër shumë i mirë sepse ne nëpërmjet riaktivizimit të këtij aeroporti mund të shtojmë ofertës turistike që është gjatë në Gjirokastër, një aktivitet më shumë për turistin, pra turisti deri tani ka pasur mundësi të provoj kulinarinë e zonës, të shohë trashëgiminë e pasur që ka kjo zonë, dhe pse jo tani të provoj edhe një sport tjetër, një gjë ndryshe që patjetër e bën edhe më tërheqëse Gjirokastrën për çdo turist të ardhshëm. Për banorët, aktivitetet e zhvilluara ditët e fundit janë një vlerë e shtuar për Gjirokastrën. Është diçka eksperiencë më e mirë që mund të bëhet, se fluturimet nga aeroplani është një gjë, po me këtë e shikosh diçka si fluturosh vetë, provoni vetë. Është diçka e re për qytetin e Gjirokastrës, sa më shumë aktivitetet tila aqë më mirë është. Qëfar ndjesie ju la? Shumë gjë e bukur. Fluturuat? Jo. Patën frikë? Jo se patën frikë, po nuk harritën. Ishte shumë gjë e bukur, kisha qef njërë të aprovoja, po dhe gjova një bura ti që thoshtë se fëmijës lejon, o mërzita pak, po s'ka gjë, i shikojmë në alartë tani. Programi i organizimeve të fundjavës ka jo vetëm vlera turistike dhe sportive, por shërbeu edhe për rrjetëzimin e aeroportit pas gati 30 vitesh.